Drejtësia gjermane nis hetimet për vrasjen e Diana Ademit në 28 korrik në plazhin e qytetit të Vlorës. Kjo për shkak se viktima kishte nën shtetësinë gjermane dhe ka humbur jetën rrethana misterioze në vendin e saj të lindjes. Sipas gazetës gjermane Süd Kurier, është prokuroria e Ravensburgut ajo që ka marrë në dorë hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe autorëve të ngjarjes së rënd, për cilën është mbajtur dhe një heshtje e plot në raport me median gjermane. Sipas gazetës, kjo në mënyrë të çuditshme. Gazeta ka taguar të birin e Dianës, Rudi Ademi Kolgjini, i cili shpreson shumë se nisja e hetimeve edhe nga prokuroria e gjermane të paktën do të nxjisë palën shqiptare të bëjë më shumë në zbardhjen e së vërtetës. Rudi Ademi, 22 vjeçar, akuzon policinë dhe prokurorinë shqiptare se nuk po bëjnë punën e duhur për kapjen e autorit të identifikuar tashmë Delin H, por edhe për një heshtje të madhe për shkak se duan të mos rrezikojnë, sipas tij, friksimin e turistëve që po kalojnë pushimet në Shqipëri. Ai ka pozuar për gazetën në hyrjen e shtëpisë në Friedrichshafen, ku jetonte me të ëmën dhe ku miqë e shok kanë vendosur foto të saj dhe kanë ndezur qirinj. I biri tregon se lajmin ja kanë dhënë ku ndodhej me pushimin në Japoni dhe se ka mundur të mrinë në Vlorë vetëm ditën e varrimit të sëmës. Ai ka marrë shumë pak informacion nga zyrtarët e policisë shqiptare, por ka qenë media ajo që sipas tij ka zbardhur ngjarjen ku humbi jetën e ëma. Të gjitha ato që ka mundur të mësojnë në Shqipëri, Rudi Ademi ja ka deklaruar edhe prokurorisë gjermane dhe sipas burimeve të gazetës, ato përkojnë me ato që vetë prokuroria ka mundur të hetojë. Sipas gazetës, drejtoria e policisë së qytetit Friedrichshafen është e njohur me rastin dhe kryeprokurori Karl Josef Del citohet të ketë thënë se hetimet në drejtim të autorit të dyshuar kanë nisur. Ndërkohë është përcaktuar edhe një zyrtar ndërlidhës në ambasadën gjermane në Tiranë, por bashkëpunimi me zyrtarët shqiptarë është i dobët. Ka vetëm informacione shumë të kursyera nga ana e drejtësisë shqiptare, thot prokurori. Sipas tij, nuk arrihet të shpallet edhe një urdhër arresti ndërkombëtar nga ana e Interpolit pasi mungojnë fakte dhe dëshmi konkrete që trëndojnë mbi autorin e ngjarjes. Ai thot se do të bëhet gjithçka për zbardhjen e këtij rasti. Në fund të artikullit të saj, gazeta ngre pikpyetje të mëdha, nëse do të arrihet apo jo që vrasi Delin H të kapet dhe të dalë përpara gjyqit për vrasjen e tre personave të pafajshëm, mes tyre edhe të shtetasës gjermane Diana Ademi.